Gjykata e Durrësit vendosi masën e sigurisë së arrest me burg për Bajron Gumenin, menaxherin e kompanisë bananeve, në kontejnerin e të cilës u gjetën rreth 12 kg kokainë. Seanca u zhvillua me dyert të mbytura, ndërsa 34 vjeçari mohoi të ketë pasur DNI për lëndë narkotike. Ai tha se kompania kishte porositur nga Ekuadori banane dhe jo kokainë. Por pavarësisht pretendimeve, trupi gjykues pranoi kërkesën e prokurorisë për të mbyllur në qeli 34 vjeçarin Bajron Gumeni. Po ashtu, me kërkesë të organit të akuzës, gjykata shpalli moskompetencë për çështjen duke ia kaluar prokurorisë së posaçme antikorrupsion. Kokaina u kap 3 ditë më parë në portin e Durrësit, ndërsa është në kërkim policor administratori i kompanisë Eduard Dauti.